Luan plus Nisa. Mi. Ja. Një minutë të pjesë të fundit. Apo jo, po që kemi mua se... Është bërë pra, është përgjegjës e financës. Është drejtore e financës. Mirë. Po që është edhe tuare, jo, që është shumë interesante. Shiko, ne kemi një temë, ne e thamë edhe në fillim programit, një temë e cila do ju pëlqej shumë, sepse takimet e para janë gjithmonë shumë të rëndësishme. Është vërtet. Është impakti i parë që ne japim tek njerëzit. Nuk ka rëndësi lloji i takimit. Mund të jetë takim pune, mund të jetë takim dating, pra, që do të thotë për të njohur me dikë që keni qenë. Për në, kështu, e kuptoni vetë, ju? Jo, nuk e kuptojnë, që ka Por, kur flitet gjithmonë për këto takime, gjithmonë në sekreti madh që, ora që do veshim, ora që do bëjmë, ora që do të rangoj, duhet kemi kujdes në gjunje trupit e kështu. A e disa herë mund këtë, për shumë, ka studime që janë humbur vëndët e punës, vetëm për faktin që ata kanë thënë, pra njerëzit që kanë aplikuar, kanë thënë takimin e punës, për shembull, gjatë gabuar, sillet gabuar. Vërtet, nuk kanë ditur se si cilë. Tani që ne të dy mos të bëhemi si specialist, duhet të ftojmë të ftuar tonë. Ajo që di të japi përgjigje të gjitha këtyre pyetjeve që ne ngritëm. Me ne është Olesja Leqo. Olesja Leqo, mirë më ngjesh. Doja të flisja edhe pas kamerave kur po flisni për atë. Po flisni me Olesja. Aroma që janë pas. Dhe takimi i një parë me ty, ose njëja e parë ka qenë nëpërmjet televizionit. Jo, te tjetra të lutem. Në përmjet televizion. Nga boj e vogël 16-17 vjeqe, kur ke pas drejtor programe me muzik. Pa, pa. Që u zbulua dhe sa vjeqe janë tani, u zbulua dhe më. Pa, pra, ja u zbulua. Jo, është e vërtet, pa. Unë që e shumë atë gjë që kam bërë, pa tjetër që mërë madhe dhe mendoj që ajo pjesë në adoleshencë, pra të qenit në televizion, të punuarit dhe të bërit, mendoj që më ka bërë shumë mirë. Sepse ndërkohë që mund të bëja gjëra më pak të rëndësishme, unë merresha me një gjë shumë të bukur, që e dashuroja, që i penjohesha, pra koha ime ishte midis shkollës, televizionit dhe mendoj që kisha një jetë shumë aktive, por të bukur. Në fakt edhe sot ti ke një jetë jashtëzakonisht shumë të bukur. Faleminderit. Edhe prit nikë. Mashallah. Por do flasim në këtë moment për takimin e parë. Do ta nisim një klip një herë, do t'i ndajmë, do flasim sjelljen. Si fillim, pasaj edhe qik për veshjen, se të dyja gabohet. Janë të dyja të rëndësishme, janë të dyja të lidhura. Kështu që ndjekim pak një klip që na fut në temë për të folur për sjelljen që duhet kemi në takimin e parë, me njëherë me Olesjen komentojmë në studio. Ka shumë teori të cilat kanë dalë dhe qarkullojnë në rrjetet sociale, madje edhe në websajtet më të rëndësishme, se si një mashkull apo një femër duhet të sillen në takimin e parë. Ju duhet të mbani mend se takimi i parë është një përvojë e këndshme, në të cilën ju duhet të kënaqeni dhe gjithmonë ju ofron rastin për të mësuar më shumë për veten dhe për atë person që keni përballë. Ka disa rregulla, të cilat ju duhet t'i dini për të vepruar në raste të tilla. Për shembull, këshilla më rëndësishme është që të silleni ashtu si qeni në të vërtetë, jo të prezantoni në thonjza veten tuaj. Mos kërkoni miratimin të tipit dëshiroj të dal me ty, shpresoj të më pëlqesh, s'ka rëndësi nëse është takimi i parë apo i pesti. Do të jeni shumë më të suksesshëm kur nuk prisni patjetër miratimin e anës tjetër. Kujdesuni për personin tjetër. Mos u merrni vetëm me gjërat sipërfaqësore, por dëgjoni atë që personi tjetër dëshiron t'ju thotë. Ajo që ju thoni ka gjithashtu një rëndësi shumë të madhe. Gjatë takimit, dëgjoni atë që ju thot zemra. Mos u përpiqni të tregoheni interesant, tregohuni të vërtetë. Kur ftoni dikën në takimin e parë, mos u nxitoni. Merrni kohën që ju duhet, pasi nxitimi mund të merret si shenjë ankthi, arrogancë dhe nervozizmi. Njihni veten dhe shprehni të gjitha cilësitë me të cilat dëshironi të karakterizoheni. Nëse ju i ndiheni nervoz ose në siklet, po kështu do të ndihet edhe personi që keni ftuar në takim. Tregoni të sinqertë, tregoni se çfarë ju kalon në mendje dhe në zemër. Nëse dëshironi të thoni atë që mendoni, por doni të ndiheni të lirë e ta bëni këtë, kërkoni leje. A mund t'ju pyes? A mund t'ju them diçka? E me to, edhe nëse leja është e pashprehur, respektoni individin tjetër. Njohja e personit tjetër dhe lejimi që ata t'ju njohin është një proces vërtet shumë intim. Rënja intim do të thotë i natyrshëm ose thelpsor. Është e natyrshme dhe thelpsore që të tregoni se kush jeni në të vërtetë. Dhe këshilla e fundit, argëtoni, zbuloni dhe tregoni. Shumë
bukur, ëh. Ëh, të vëshë. Klipi, po. Është shumë i rëndësishëm. Jemi dakord? Patjetër. Takimi i parë është shumë i rëndësishëm. Oscar Wilde ka thënë që nuk kemi një mundësi të dytë për të patur një përshtypje të parë shumë të mirë. Pra. Ka shumë gjëra ashtu siç Albani po thoshte në fillim të hyrjes, para se unë të vija në studio. Nuk caktohet për pak sekonda nëse do të jetë i suksesshëm, do të fitojmë një vend pune apo bëm atë goditjen e duhur te personi që na intereson. Ndaj unë mendoj ato sekondat e para janë vërtet shumë të rëndësishme, edhe pse duket që po unë jam shumë profesional, jam shumë i zoti në punën time. Midis shumë njerëzve që mund të takojmë, duhet jetë ajo goditja që bën atë impaktin e rëndësishëm dhe kjo ka të bëjë gjua verbale, pa diskutim. Është mënyra se si ne qëndrojmë, impostohemi, vishemi, por edhe ato fjalët e pakta të para që duhet të themi në një takim pune apo dhe në një takim. Po, është shumë mirë po te fjalët. Duhet jemi sa më konciz, pra ti biem në kokë asaj që duam të arrim apo jo, unë mendoj këtë gjë. Në radh të parë në një takim pune e rëndësishme është përpikmëria. Dalemi pak tek puna, një herë pastaj kalojmë drejt mandatit. Orari është shumë i rëndësishëm, edhe në një takim dashurie, përpikmëria tregon shumë. Përpikmëria shumë përpara kohe patjetër ju bën të dukeni shumë nervozë, sepse ai personi që do t'ju marrë në intervistë mund të kalojë aty dhe shikon që jeni gjysmë ore përpara. Gjysmë ore nuk është mirë për 30 minuta. Okay. Kështu që edhe shumë përpara nuk është mirë. Vesha pa diskutim që ka impaktin e saj. Në momentin që jemi të veshur ashtu siç ne do duam të prezantojmë veten, pra nëse një vajzë vjen me takat 15 cm, me barkun për jashtë, me një fustan shumë të egzageruar, patjetër që përkthimi do të jetë do ham një darkë bashkë sot. Nuk do të jetë përkthimi unë do të fitoj këtë vend pune, nga shefi që do ta marrë në intervistë. Të themi atë që është. Në momentin që ne duam të jemi, unë jam pro klasike sepse mendoj që me klasike nuk gabon asnjëherë, por atë prekjen individuale mund ta vër gjithkusht. Pra edhe nëse jemi veshur me këtë kostumin e thjeshtë, të zi fare totalisht mendoj është më shumë dark, në një blu për një takim pune, një xhaketë me kuadrata, një besh, ne mund vëmë një prekje tonën, një rreth në kokë, lëkure, një spil, dhe kështu e bëjmë këtë veshën edhe klasike serioze me një stil. A mund të jetë për shkakun një kostum atlete në një intervistë pune? Absolutisht, atletet jo, jeanset për mua nuk janë. Kuptohet ndryshon nga lloji i punës, nëse kemi një punë krijuese, por mendoj edhe në një punë krijuese nuk do të zgjedh dikush xhinset për të dukur interesant, pra që ti të më bësh që unë të vi të punoj aty me ju. Pra diçka tjetër më kreative, por jo xhinset, të grisurat absolutisht. Kategorike. Ndaj unë mendoj që ka një kod vërtet shumë të rëndësishëm në mënyrën edhe në atë që themi, por edhe në atë që prezantohemi. Me kemi tek kjo që themi, njëherë sepse shkuam pak më shpejt se ç'duhet, kam përshtypjen unë tek pjesa e të. Po. Gjëra që s'duan thënë. Shikon si është veshur personi në momentin që. Gjëra që s'duan thënë ku? Në një takim, cilat janë? Në një takim romantik tani. Romantik apo të punën? Romantik, aty. Barua me punën. O e merr vendin ose merr çuzi ka. Edhe në punë. Po dëgjonim, oke, do të shkoj tek romantiku, interesant. Gjëra që pritet. Në momentin që po shikonim klipin bashk, shpar, po thonim janë njerëzit nervoz. Tani, i e vërtet nervoz. Mua më erdhi kjo në mendje, ndërkohë që po shikoja klipin. Je nervoz dhe në momentin që të dalësh nga situata, çfarë bën njerëzit thonë, më thuaj diçka për veten. Po. Kjo gjë nuk thuhet kurrë. Se duket tamam si intervistë pune, po më fol pak për veten. Do të thonë është një gjë që janë pasionet e tua. Nuk mund të bëj. Ndaj unë lir. Ja, ja. Unë mendoj që po patjetër i bën njerëzit nga sicionit në sikletë apo e nervoz, të emocionuar. Kush është sekreti? Në momentin që do të çojmë dikë në një darkë të rëndësishme, në një çaj pas dite, pra sipas buxhetit, gjithmonë duhet ose të ham një ëmbëlsirë. Duhet të zgjedhim shumë mirë vendin. Pse? Sepse një vend që ne e njohim mirë, është një vend që ne ndjehemi si në shtëpi komod. Pra ne nuk mund të shkojmë te lokali më i bukur që të bëjmë atë figurën shumë interesante kur vetë nuk kemi qenë ndonjëherë dhe po çojmë edhe këtë personi që duam të bëjmë përshtypje të mirë. Në fakt në shumë studime që po lexoja edhe në internet ishte location, location, location. Location pra shumë rëndësishëm, shumë rëndësishëm. Po të ndodh, por shumë edhe tek ai lokali që pi kafe në mëngjes. Vëre që kur shkon shpesh ke një lloj familiarizimi, ata që të shërbejnë janë më familjar me ty. Mendo tani çfarë lehtësimi është kur ke një person që do të bësh figurë përballë dhe ti je në këtë vendin tënd komod, pra që ke shkuar herë të tjera, që të trajtojnë shumë mirë ti, që aty ndihesh shumë i sigurt. E dyta, e lë personin të flasë, pa diskutim, të tregoj për veten, dhe mbi të gjitha vajzave, mendoj unë, raporti vajzja i pëlqen gentilesa. Në momentin që nuk e harrojmë këtë pjesë asnjëherë, atë gotën e verës ta mbushim, atë
ujë, t'ja mbushin për ata që i ka në pak budget. Po kjo duhet jetë gjithmonë pastaj, jo vetëm në takimin e parë. Unë kam shumë besë dikur nuk të lënë të kalosh përpara. Dhe me meshkujt shqiptar kjo ndodh në mënyrë konstante. Nuk ecim përpara, ty të lënë nga mbrapa. Është e frikshme kjo? Jo, kjo është praktikisht një rregull vërtet shumë interesant për galantë, galanteria e pëlqen të gjithave. Edhe një pyetje, duke qenë që ishim t'i lëm të tjerët të flasim, duhet të tregojmë shumë nga vetja në takimin e parë, po flasim një takim ku po njohim dikë. Ja, do të them, do të them këtë, po do të them edhe këtë të hyrje, se doja ta thoja, vetëm në restorante, çfarë ndodh? Nëse do duam pra një mashkull që ne na impresionon, edhe atë vajzën më sportive, ndaj një sjellje galante, pra shumë për gentlemani, jam e sigurt që do t'i pëlqejë dhe nuk do të jetë më e çarmatos sigurisht. Kush është rregulli? Vetëm në takimet, pra në restorante apo në bare, kur jemi me një zonjë apo me një zonjë shoqëruar, hyn mashkulli përpara. Pse? Sepse sipas galanterisë është mashkulli që do të kontrollojë ambientin përpara se sa zonja të hyrë. Po. Ja, po që ta dish. Unë në momentin që dikush do të bënte kështu në një restorant, patjetër që duke njohur do ta kuptoja këtë gjë. Por ku ndoshta një vajzë tjetër mund të ndjehet keq, por në momentin që ne dalim, është patjetër zonja apo zonjusha ajo që del përpara. Ndaj ky është mashkulli galant, por edhe po hyri përpara ai, u afrua në tryezë, ulet një sekond pas teje, të rregullon ti që aty e kupton që nuk ka gabuar te hyrja në restorant. Ti ke ditur shumë më mirë rregullat. Po këto vlen sikur kur je jashtë, këtu në Shqipëri nuk. Jo, vlen edhe këtu në Shqipëri ka shumë dhe mua e di çfarë ndodh Alban. Them një herë jam shumë e lumtur. Jo, jam edhe shumë e lumtur sepse kuptoj edhe që të gjitha daljet e mia televizive, të gjitha gjërat mendoj, unë e shikoj që kanë shërbyer. E kuptoj edhe nga të fotot të vogla që nga mënyra se si mbajmë gotën, edhe kur impostohemi me dashje apo pa dashje në takime të rëndësishme, unë e kuptoj që kanë shërbyer dhe kjo gjë më jep një lumturi të paparë. Edhe diçka, përpara se të shkojmë tek A duhet të tregojmë shumë nga vetja? Po. Le të flasim shumë për eksin, për shembull. Një temë që nuk flitet kur është eksi. Pa diskutime edhe të kesh kaluar periudhën më të bukur, më të trisht, nuk flitet kur për eksin. Domethënë është një gjë që nuk na duhet më. Jemi përpara një kapitulli të ri. Ky djali apo kjo vajza na kanë bërë përshtypje në radhë të parë me pamjen. Pastaj ne kemi arritur të kemi këtë takimin interesant. Se dhe pamja bën një përshtypje, unë mendoj dashuria nuk vjen direkt, është e rradhë ajo dashuria me shikim të parë. Ne në radhë të parë të rriqemi nga një person të cilin e shohim në një linjë me ne. Pra, nëse unë shoh dikë me xhinset grisur, a unë jam me xhinset grisur, nuk do shkoj tek ajo linjë. Pra ti kërkon një person që edhe vizualisht mendon që është në një linjë me ty. Kjo është e para, pastaj në momentin që të pëlqen, do duash të kesh një takim të dytë. Edhe takimi i dytë nuk bëhet pra presionues. Në tipin që kur ne bëjmë këtë mbylljen e darkës, mirë do të ishte që një mashkull pas një darke të kishte edhe një plan të dytë, do thoja, unë ndoshta një kinema. Ah, okay, se plan të dytë ka gjithmonë. Jo, pra që të mos ketë nga ai plan i dytë që të keq kuptohet, një kinema, një po. Se po dukem kështu tani sikur po flas në vitet 70, jo. Një kinema jo, shumë interesante sepse kinemaja për shumë pas asaj darkës në Galante, ndoshta në një restorant rëndësishëm, të ul pak ato barierat, ë? Dhe domethënë ti po shikon një film dhe je shumë komod. Një drink në një lokal më të thjeshtë, për shembull apo me më shumë njerëz, pra që të mos jetë më ai takimi vetëm një të dy, tet a tet. Po, të dëgjojnë shumë mirë zërat, le të jetë. Për të mos thënë që ka një opsion të dytë si ai që mendoi Albani. Ndaj. Edhe takimin e dytë dim se si ta kërkojmë, ë? Nuk themi po do telefonohemi nesër, do më marrësh në telefon, kjo gjë nuk bëhet. Kjo është një shpejtësi, mendoj unë, që nuk i lë kohë tjetrit, sepse edhe mund të jetë më i gjepsur nga pamja, duke të parë nuk të ka ditur kaq të bukur dhe nga afër ai është më i gjepsur apo ajo është më i gjepsur dhe ti i thua do takohemi përsëri dhe mund ai mund të dojë apo ajo mund të dojë po kutohet. Në rastin që çfarë ndodh që të kesh takimin e dytë, personi që është ftuar duhet të falenderojë të nesërmen, patjetër. Dhe si falenderon me një telefonat apo nëse është i turpshëm me një SMS. Dhe kështu i jep rrugë mundësisë një takimi të dytë, pra duke falendëruar për mbrëmjen e bukur, sepse kuptohet që ai që fton edhe ka paguar, ka patjetër. Sigurisht, do të falenderoj. Po kjo është pak por e sigurt. Do kalojmë tani tek veshja. Do kemi një klip, disa përgabimeve që bën shpesh në veshjen në takimet e para dhe më njëherë komentojmë bashkë. Patjetër. E ndjekim. Ta
Takimi i parë me një partner ka një kod veshjeje të fshehtë. Pavarësisht nga stili juaj, ka disa gjëra të cilat duhet të evitoni në takimin e parë. Ku në fakt krijohet edhe impakti i parë ose përshtypja për ju. Do ju prezantojmë në këtë moment disa prej gjërave që duhet të shmangni atë ditë. Mos e teproni duke dashur të dukeni si një fashioniste ose fashionist shumë i avancuar, pasi mund të bëni impaktin e gabuar. Vërtet mund të jesh një tip shumë sportiv, por veshja me atlete dhe pantolona për palestër është vërtet e pavend në takimin tënd të parë. Jepini rëndësi vetes pavarësisht personit që keni përballë. Mos e tepro, edhe duke veshur gjëra shumë të gjëra, sepse do të të bëjnë të dukesh më i shëndosh e do të krijosh një siluet tjetër në kokën e një mashkulli ose një femre. Transparenca e tepruar është vërtet e egzageruar në takimin e parë. Kjo vlen sidomos për femrat, pasi do të krijosh mashkullit përshtypjen e një femre shumë të lehtë. Këpucët me takë janë një zgjedhje shumë elegante për takimin e parë, por kujdes, mos e teproni me takën shumë të lartë, pasi do të dukeni qesharak, ose do të tejkaloni mashkullin me gjatësinë, duke bërë atë të ndihet keq me veten. Është interesante, po kur lën një date para ditës, mund të shkosh me takë tani, Olesia të lutem. Date para ditës nuk është date. Date tani para ditës është një takim me shoqet, është një takim rastësishëm, një takim që do njohësh një person të ri, po që nuk do të jetë date. Sepse kur themi date tani, duhet ta marrim seriozisht. Po patjetër, po patjetër, sepse që nga kjo fillon, pra un jam impenjuar për ty. Domethënë edhe ato 10 minuta në shtëpi që jam kuruar para pasyrës, kam menduar do të thotë pastaj për veten patjetër, do thotë që po vlerësoj të qenit një orë, dy orë me këtë person. Pra po jap mundësi. Për veten ose për inat të shoqeve. Jo, po, jo, tani. Tani se për çka. Shiko, do ndalemi duke marrë shkas edhe nga klipi që ne ndoqëm, do ndalemi në disa pika në veshjen, gabimet përgjithshme që bëhen. Për shembull, veshja shumë e kërkosur, shumë fashion, shumë për pasarel. Edhe me logo. Do ta trëmni një person në takimin e parë, por dhe në takim puna. Me logo marka është dukshme. Që un kam lekët. Kjo është një gjë që të lutem mos e bëni, do jeni shumë interesant. Zakonisht ta bëjnë meshkujt këtë. Zakonisht vajzat duan, kanë nevojë të kenë të bërtasin ato logot. Kjo është një gjë totalisht e gabuar. Si në një takim pune, si në një takim të rëndësishëm me një person që duam të fitojmë zemrën, absolutisht nuk bëhet. Të jemi brenda atij kontekstit as shumë formal, nuk po them me smoking. Apo me kravat, por edhe vajzat me takën 15 cm, lakurisi, në asnjë mënyrë. Pastaj e di çfarë them, me gjithë nuditetin që ne shohim për ditë, le të jemi interesante të mbuluara. E di që është më sensuale tani të jesh mbuluar, sepse duke pas... Tani, gjithmonë. Duke pas parasysh që shohim vetëm nuditet për ditë. Dua të më japin edhe një foto tjetër, të shkojmë sportive. Me atlete, me streqe, me streqe, se për palestër. Jo, për palestër, s'po them për palestër. Ai po thot me atlete dhe me streqe. Unë nuk jam njëri, edhe unë kam atlete, kur dalë në liqeni, kur bëj një udhtim që më duhet të eci. Por nuk mendoj që unë do impenjohesha dhe do gjeja veshja ime që... Mos duke mas shumë e impenjuar, po as shumë e lëm pas dore, pra si gjën e parë që zgjodha, se tani edhe ashtu nuk duhet dukesh, se nuk je përëndësi personit. Nuk e mendoj që do të ishte me atletë. Kështu që mendoj, në qoftë se është dhe pas orës 18 në mbrëmje, nuk e di. Me atletë nuk më duket. Po veshje të gjëra, por shumë nga këto veshje të gjëra që kanë filluar. Po oversize që kanë dalë tani në modë. Se mund ta kesh në stil Olesja. Po tani se po mbron veten kjo. Jo, nuk më duket mua duke e parë. Varet edhe nga vendi. Tani do shkoj me një veshje oversize në një restorant galant. Jo, jo, absolutisht nuk për më... E, di këto regullat të televizionet të lutë. Nuk do të shkonim kur. Po, nëse takimi ynë do jetë diçka shumë pak impenjative, ose është kjo takimi i dytë dhe përshojmë yjet në liqen, apo kemi marrë një... Kemi organizuar një takim romantik, ku mund të shojmë Tiranën me një batanie të vogël, me dy gota qelqi dhe me një shishe verë, pa tjetër mund të jemi me këtë veshën oversize. Okej. I dash një... Jo, e shëgohë. Veshë transparente. E thamë pra ishë. Jo, jo, jo. Nuditeti nuk lërit një ko fantazis, mendoj. Unë letë mendoj ai person që kemi përbalë se si jemi ne, dhe në anën tonë të brëndshme, por edhe në atë që duket vizualisht. Ta ka të mbaja?
takat e larta, aq më tepër kur nuk dim të ecim, nuk ka gjë më të shumtuar. Kam parë. Nuk ka gjë, janë shumë elegante zonja me këpucë, pra të sheshta, fara, po me një tak të vogël, sesa ato ecjet e deformuara në formë pikpyetje, ku vajzat mundohen e mundohen, sepse edhe nuk mund t'i heqim poshtë avodinën, ose edhe nuk mund të bëjmë nga këto gestet e shumtuara, pra në momentin që ne kemi veshur këpucët me taka, do t'i mbajmë deri kur kthehemi në shtëpi. Dhe të dim të ecim siç duhet. E fundit, nëse keni pyetje se duhet ta shpejt kaloj kohë. Jo, ka fituar. Një pyetje, a duhet merremi me telefonin gjatë kohës? Për mua përkthimi me telefonin është jam me njerëz të tjerë, por të kam ty përballë. Po komunikoj me Albanin, po ndërkohë përballë kam Suadën. E kuptova. Ndaj është aq më tepër në takimin e parë. Mungesë respekti. Në çantë, as në tryezë, sepse as në tryezë sepse është ndotje dhe përkthehet shumë keq në çantë. Keq fare domethënë. Ke parasysh? Të shkëpë. Një mashkull apo një zonjë që do të bëj përshtypje apo një vajzë, le ti bëj këto gjëra se sigurt që do të lëvizë. Po një mashkull sot bën përshtypje me celularin sa më shtrenjtë ta ketë vendosur në tavolinë. Ja, ti tani mos jo, po çuash këtë kategori të lutem Alban, më lutem të besoj që ka vajza dhe zonja që nuk janë kjo kategori. Është gjithmonë të kënaqësi të kemi në studio, faleminderit. Edhe ftojmë prapë për të tjera këshilla sepse vërtet që na vlen. Edhe më pëlqeu shumë kur the që njerëz ti marrin parasysh. Se prandaj bëhen edhe programe. E rëndësishme është që televizioni të shërbejë tek njerëzit, dhe jo të jetë një gjë që kalon apo të japë një imazh jo pozitiv. Mendoj që duke dhënë këto këshilla sadopak, mendoj që i shërbejmë. Feedback ke marr ti, e di unë atë. Feedback ke marr. Mirë, do ta mbyllim programin e ditës sot me ne ju themi që do takohemi të hënën. Yes, ditë mbar gjithë të fundjavë mbar. Ciao ciao.